Koronavirusi ka marrë një tjetër jetë duke quar në 17 numrin e viktimave në Shqipëri. Ministria e Shëndetësisë ka njoftuar se pas ditën e kësaj të premteje, një 75 vjeçar nuk ka mundur të mbjetojë për shkak të gjendjes së rënduar. Ai ka ndruar jetë në spitalin infektiv ku ishte transportuar me urgjencë. Mësohet se i moshuari kishte rezultuar pozitiv në testin e koronavirusit dhe ishte në mesin e të prekurve që qëndronin në shtëpi, por përkejsimi i gjendjes detyroi dërgimin në spital e megjithatë mjekët nuk kanë mundur dot ta mbajnë në jetë. Ai vuante prej kohësh nga posthemoragjia cerebrale, diabeti dhe hipertensioni. Përpasoi gjendja e tij shëndetësore është rënduar në mënyrë të menjëhershme. Në kushtet e rritjes së numrit të viktimave dhe të prekurve nga COVID-19 në Shqipëri, Ministria e Shëndetësisë i ka bërthirje sërish të gjithë qytetarëve të zbatojnë në mënyrë rigoroze masat e distancimit social, të cilat janë të domosdoshme për frenimin e përhapjes së virusit.